Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona, pas ditës së tëra pune në teren në kuadër të luftës kundër informalitetit, në Korçë janë regjistruar disa mira biznese. Prej fillimit të muajit, grupet e inspektorëve kanë kontrolluar në teren 3818 subjekte, 43 prej të cilave kanë qenë pa licencë. Pas ditës së tëra pune në teren në kuadër të luftës kundër informalitetit, në Korçë janë regjistruar disa mira biznese. Prej fillimit të muajit, grupet e inspektorëve kanë kontrolluar në teren 3818 subjekte, 43 prej të cilave kanë qenë pa licencë, ndërsa 363 prej tyre janë kapur në shkelje, duke u shoqëruar edhe me penalitetet përkatëse. Por, sipas të dhënave, nëse krahasohen me vitet e kaluara, bizneset e deklaruara gjatë vitit 2015 kapin shifrën prej afro 2500 të tilla, shifër e cila përkthehet edhe në punësime. Në teren për qarkun jugor lindor të vendit janë duke punuar 47 grupe inspektorësh, ndërsa nuk kanë munguar as rastet e konfiskimit të mallrave. Në 67 subjekte grupet kanë bërë konfiskimin e mallrave për të cilat ato nuk kanë patur dokumentacionin e nevojshëm.